Janë tri lloj të ajeteve që ne të gjitha janë strukturë dhe të gjitha e përbojnë atë konceptin islam për ballë tjetrit, për ballë ati që nuk beson si ne. Ajetet numër një që e spjegojnë besimin, e sqarojnë besimin edhe tonin, edhe të krishterve, edhe të jahudive, edhe të idhujtarve, do të thonë janë ajetet që bojnë spjegim, që e shkoqisin, që e trajtojnë besimin, tonin dhe të tjerve. Që kjo është numër i madhe i ajeteve. Numër 2 janë ajetet që vërtetojnë faktet, që vendosin fakte. Për shembull, e vetmja fe e pranuar të Zotit është Islami. Si shembull, kjo është fakt. Dhe ajetet e treta janë ajetet që folin për të drejtat, për respektin e tjerëve, për faktin se ne mund të jemi të ndryshëm në besim, por kemi të drejta, kemi obligime dhe duhet respekt për tjetrin. Nëse na ikun qëto ajetet e vargut tret, nëse na ikun qëto ajetet e vargut tret, edhe i marrin veç dy ajetet ma heret, ajetet që spjegojnë besimin edhe ajetet që vendosin regula, qka bojmë atëhere? Atëhere fillojmë të jemi arrogant dhe atyne që zbesojnë si ne. Do me thonë, është rrezik potencial që nëse një musliman i lexon veç ajetet e sqarimit besimit edhe ajetet të vërtetimit fakteve edhe nuk e lexon profilin e tre të ajeteve të drejta dhe respektimin ndaj tjerit, potencialisht mund me lind ekstremizmi, mund me lind dhuna edhe mund me lind, si me thonë, lufta ndaj tjetrit. Dhuna, përsekutimi dhe vrasja në variantin më të keq ndaj tjetrit. Për që ata, kjo struktur e ajeteve të Kuranit është e domosdoshme për muslimanin sot, e sidomos për neve që jetojna në Evropë. Na du të gjithë qysh me kuptu Kuranin fisnik qysh na full. Pja u bi ka një ajet për tri situacionet, edhe për i spjegoj na bashk. Një ajet qysh e spjegon Zodi besimin, një ajet qysh e vërtetën faktin, edhe një ajet qysh na thirë neve Zoti me konë të drejt dhe me qenë se me thonë të respektushëm ndaj tjerve që nuk besojnë sikur ne. Që une po thamë, këto tri vargje, ose këto tri koncepte duhet të shkojnë paralele, duhet të shkojnë bashkë. Hajde të shkojnë në ajetin numër 1. Pa dyshim, tash, në rastin kur Zoti e spjegon, dhe manë që tash, po folim për ajetet që e spjegojnë besimin. Allahu thotë shtu, pa dyshim, janë pa besimtarë, ata që thanë Allahu është Mesihu, i biri Mërjemës. Ky varg prezenton besimin krishterë dhe e tregon pozicionin e Kuranit për ballë këtij besimi. Kurani po thotë, po shpjegon besimin e krishterëve. Po thotë, për Kuranin, për Islamin, ata që besojnë që Jezu Krishti është i biri Zotit, është besimi gabun për ballë besimit tonë. Po shpjegon, që kjo është shpjegim? E keni qartë? Numër 2. Vërtetimi i fakteve. T'ja lezoj ajetin numër 2. As hebrejt, as krishteret, nuk do t'jen të knashur me ty, derisa ta pranosh besimin e tyre. Kurone për bjeni fakt. Vërtetimi faktit, dhe ma onë kjo është një vërtetimi faktit, që qartëson lojnë e mardhënë në ndërmjet qifotve të krishterve dhe muslimanve në aspektin e knatsisë për zemrë dhe emocionale. Veçanarisht gjatë periudës profetike, pa që a Zotit quhë mita. Dhe më dhonë, Kurani po të regonë, si do mos për periudën profetike, po i thëtë Muhammedit a.s. që ata s'kan më knashë me ty deri sa ti të bohësh sikur ata. Kjo është përvërtetën faktin. Vargu i treti a jetë është vargu ku Zotin a thirë me pos respekt dhe me pos kujdes. Pja u lezoj a jetin. Allahu nuk ju ndalën të silën i mirë dhe të jeni të drejt ndaj atyre që nuk ju luftojnë kunder jush për shkak të fesë dhe që nuk ju dëbojnë nga shtëpi tuja. Pja u thjeshtoj dhe pa. Kurani po thotë kështu. Ata që s'ju kanë luftu juve për shkak të fesë, edhe nuk ju kanë zirë për shpijave, nuk ju kanë dëbu, nuk ju ndalën Zoti me pas mirësilje,
edhe nuk ju ndalën mi ju bo mirë, me i respektu, me bo bashkë jetes, kështu me një fjallë, ose me pas harmoni. Sikur në për qytetet tona, në Kline, në Gjakove, janë kanë katoliki, muslimani, kanë jetu me vitet tona, e ka mojtë fejnë, kjo e ka mojtë fejnë, janë thirë në darsme, janë thirë në dekë, kanë pas respekt me një i tjetërin, janë përshëndet në rrugë, asë një problem. Kurani për thëtë, ata që ju kanë luftu, edhe nuk ju kanë zirë prej shpijave, nuk ju ndalën zoti juve musil mirë ndaj tyne, e me ju bo mira tyne, edhe me kanë të drejt me ta. Kurani për thëtë kështu. Kurani për thëtë, nuk banës me luftu një njëri që zbesën si ti. Vetëm nëse të luftan po, nëse ta merë shpin po, nëse ta merë trullin po, kuptajni, nuk luftohet njëri pëse zbesën si ti. Për që ta Kurani për thëtë, nuk ju ka ndalu zoti, të sileni mirë, e t'ju bëni mirë, e t'ini të drejtë, me ata të cilët nuk ju kanë luftu për shkak të fesë edhe nuk ju kanë zirë prej, nuk ju kanë debu prej shtëpijave t'juja. Që kjo është struktura e Kuranit, kur Kurani folë për të tjirët. I kemë do shqiptarë, janë burat mirë ata. Ata thënë, qëre, lene fejën, sështë feja më rëndësi, feja shqiptarët të shqiptaria, këtë fetje njëjtë, tane besojnë një zëtë. Ata mos që një pluhën. Nivelin doktrinarë, nivelin e besimit, fetë nuk janë të njëjta, gjematin dërumë, nuk janë të njëjta. Qysh mundin me kanë njëjtë, kur ai beson që Jezu Krishti, Isa është Zot, i biri Zotit, pjesë e Zotit, e unë besoj që është vesh njëri edhe profet. Qysh është e njëjtë? Së është e njëjtë? Ko shumë dalim. Nivelin doktrinar, nivelin e besimit, fetë nuk janë të njëjta. Nuk janë të njëjta edhe kur derin kiamet. S'kena me mujtë me zbulu një fe që i përthekon të anë fet. Do me thonë, nivelin doktrinar nuk ka harmoni me sfeve, nuk mundet me ardhë një fe që i bashkon krejt fet. Nivelin doktrinar, nivelin e besimit, jenat ndryshëm. Nivelin e bashketesës, nivelin e bashketesës mundu me qenë fqinë të mirë, kojshit mirë, me banu një banes, me qenë të respektushëm, me punu tukën bashkë, me ndërtu shtetin bashkë, me ajep të drejtat se cilit, nivelin shoqënor, do me thonë shini, nivelin doktrinar ka mundet me pas tolerancë, se cilit toleran tjetrin me besu, që është donaj, ndërsa nivelin shoqënor mundet me bashkëtu dhe mundet me pas harmoni, mundet me pas asë njëherë probleme, ti feston kërshëndelat, unë e festoj bajramin, jena këshi asë një problem. Nëse do me hi nivel doktrinar, tani janë isin mos pajtimi, se unë zbesoj sigur ti. Do me thonë, kër i thamu në dikujna urime festa, ta shikadu musliman që menuin, që menë heru një më pajtu me to, ju, kjo është bashkjetes, kjo është bashkjetes, unë thamë urime, po kur të kthehu më besim, unë zbesoj si ti kur, unë e kam qartë, unë nuk besoj si ti, unë i kam 1 milion vreti për besimin tanë, ndërsa, kur jetoj me ty, bashkjetes, asë një problem. Për që ata, leti bojna qëto dalime, gjematin dërum, njëtën e bashkjetesis, njëtën sociale, fetë munën me pas harmoni, njëtën sociale, nivelin e besimit në doktrin, munën me pas veç tolerancë, po jo harmoni, se s'munët me konë një fejtë që i përthekon krejt fejtë. Kisha dash me përmbyll me atë mësimin e madhë që ka ardhë feja jonë, feja jonë e dinit ndërum që i shëjtënën tri gjanat njëriut, pavarësisht fejtë që ka ajë. Për neve, jeta njëriut, jeta, pasuria edhe nderi janë tri gjanat shajta. Edhe, kuri ka bot shajta feja është më rëndësi me kuptu momentin. A dini kuri ka bot shajta? I ka bon ditën Arafatit në Qabe. Edhe kuru dalë për i gamerim i full muslimanvi ju ka thonë kështu. Ka thonë o musliman, dijeni se gjaku ju me fjallën gjaku për qëllim jeta. Jetet e juja, pasurit e juja, edhe nderi ju, janë të shajta, si kur që është qabja e shajt, që kjo vend që është i shajt, edhe që kjo dit që është i shajt. Dini ju, që muslimoni o maj shajt se qabja, ma e letët të zotë, me shku me ardzu një guri qabes, se me shku me mytë kojshin ta në megjë, ose vlaunës e mikun, maj shajt është muslimoni se qabja.
Për ata, pejgamberi ka thonë, sallallahu alaihi wasallam, është prej haditheve madhështore, një musliman i ka punë të mirë me feje, deri sa nuk ka derë gjakë, s'ka mytë. Dhe më thonë, i ka punë të mirë me feje, deri sa s'ka mytë. Kur t'ja nisë me mbytë, ose kur shoqënohet mbytje, se pejgamberi ka thonë, sallallahu alaihi wasallam, nëse veç me gjysë fjale, jemi një fjalë, me gjysë fjale ke marë pjesë në vrasin i dikujt, jo, si ja ke ngre gishtin e si ja ke bo, veç ja ke nimu me gjysë fjale, nëse veç me gjysë fjale ja ke ndihmu dikuj me mytë dikan, ki murin gjallë në ditë kiametit, në balën tanë ka me shkru, i dëshprun për i mshirë e zotit, s'ka ven, s'ka mshirë të zotit manush. Kur i lexojmë këto tekste, qështë është e mund që gjithë të vrasin venet tona, i bjen që njerëzit nuk e kanë akceptu Zotin drejt, as qabën drejt, as fejën drejt. Qka është feja? Feja është me të mësu ty, kur njët mësë me të cenu jetën e tjetrit, kur njët mësë me të cenu pasunin e tjetrit, edhe kur njët mësë me të cenu në derin e tjetrit. Qysh është e mundshme? Njerëzit falen gjami, shkanë poshtë në restoran edhe folë për qikën e filanit, të rejën e filanit, për jetën privatët njerëzve, njerëz për i medut me qitë gishtin kryu, nuk është e pranushme. Pejgamberi alayhiselam ka thonë, kush bën gibet për vllahun e vet musliman, mundet 40 ditë mos mja pranu Zotin namazin. Me ngjit fjalë, me i bë gibet, me fol për jetën private. Le vllah privat, qysh organizon ai jetën me gruan e tij, me fëmijët e tij, është jetë private. Pse duhet na me fol për privatësinë e njerëzve? Allahu shpëlef. Po shpresoj që fetaria jon, edhe na që vina në xhami, që të trigjona me i shejtnu, dita ditës, me i shejtnu, jeta, pasunia edhe nderi janë të shajta. Do më thonë, nuk ban me i prejkë. Falënderit shumë, Allah i shpëlift.